Ka të rëndarët e Komisionit Shtetëror për Shënimin e Kufirit me Malin e Zi uftuan për të raportuar në Komisionin për Punë të Jashtme. Ndër të gjeturat e tyre të paraqitura edhe më parë, Komisioni për Demarkacionin sot paraqiti edhe një fakteri, për mes të cilit pretendojnë se Kosova ka humbur tokë me marveshjen aktuale për demarkacionin. Po nalëm të kontroli efektiv i cili ka të bëj me qështën e fundit me një aksident një autobusi që ka ndodhur nën Çakor, ose nën qafën e Çakorit me datë 09.11.1989. Autobusi aksidentuar ishte nga Molizi, sikur se edhe kompania sigurimeve të autobusit. Gjithë procedura është kryer nga sistemi i drejtësisë së Krahinës Socialiste Autonome të Kosovës. Antarët e komisionit edhe sot kritikuan punën e komisionit para prak të udhëhequr nga Murat Meha. Në këtë rast është bërë një punë në mënyrë të jetë jo profesionale, të jetë pa përgjeshme, të jetë gabushme. Para kohës së pyetjeve nga antarët e komisionit për punë të jashtme, kryetari komisionit për shënimin e kufirit me Malin e Zi, Shpejtim Bulliqi, kishte një kërkesë. Jeni të bindur që në pyetje politike nuk do t'ju përgjigjem. Si çdo herë deputetët sipas kushtetutës kanë mandat të lirë dhe jo detyrues, dhe natyrisht që kanë të drejtë të pyesin çfarë të dojnë. Interesimi i antarëve të komisionit për punë të jashtme ishte i madh, lidhur me raportin e prezantuar nga Komisioni Shtetëror për shënimin e kufirit me Malin e Zi. A ka pas apo nuk ka pas ndërhyrje të Komisionit Meha në hartat që janë përdorë si dëshmi Komisionin para prak? E kemi analizuar të në komplet të materialin dhe atje kemi hasur se ka intervenime në hartat originale të kohës ose në hartat cilat janë. Kur planifikonit të përpiloni raportin përfundimtar, në qëfar rapati kohës? Po të na është dhonë kohë edhe mundësi, ande me punu, në ande ju gjejmë fakte. Por t'jeni shumë bindun që nuk ka fakte që kundërshtojnë ta. Unë kisha kërku nga ju një përgjigje shumë të shkurë. A ekziston mundësia borra që me dy punëve të komisionive mu gjithë një mes dhe mu të kalu kjo? Ne nuk mund të mbesim pengi kësa e qashtje. Por në asë një mënyrë, mendoj që nuk është mirë me cenu integritetin e vendit. Nuk mund është me më thonë t'i mua pëse t'i s'ke gjithë ma shumë. Kjo është kapaciteti janë. Une me mundësit mjatë edhe me kapacitet e emin komarderit e që këtë rezultat. Nësi ju duhet, si rezultat, e merni. Nuk ju duhet, nuk e kini obligative me marë. Ushtrua edhe mundësia e dërgimit të demarkacionit në gjykatën e arbitrazhit. Po më duke nga njëherë se severia aktuale e ka këtë synim, është që të shkohet në arbitrazh. Se që i shtetë ka drejt me kërku vetëm me bisedat bilaterale me gjithë, ku gjotë jetër. Unë e besoj se ne këto duhet manazësve me ju thonë, se kjo është qashtje bilaterale edhe për këto nëse do një vetëm e ne mundë një më marvesh. Ndërka që Elmir Eqica kërkoj me shumë kohë për sqarime rrëth të gjeturave të Komisionit për Demarkacion. Do duhet prak të kohës kur vendoset, që të vendoset jetë në seon plenarë, të do duhet këtë sqarime shtesë, dhe do duhet të që të argumentonë të përqeshë. Por, për Time Kadriajnë, gjithçka ishte e qartë. Dhe kuptum që bërë këtë poshkirje me marveshjen e caktuar. Në këtë mbledhje të Komisionit për punë të jashtme ishin tëftuar edhe përfaqësuesit e qeverisë, por ata e bojkotuan takimin. Në fund, Komisioni për punë të jashtme vendosi që ta mbaj edhe një mbledhje me 15 janar për të marrë vendim për procedimin e marveshjes së shënimit e kufirit me Malin e Zi në kryesin e kuvendit.